Meta apo i bëi presion politik? Zoti Meta e kishte shumë të zgjidhur problemin. Shkonte merrte dosjen e publikonte siç e kanë bërë unë. Dhe nëse unë mua s'më bën dot njëri presion politik aty në bashkëpunëtor, se e kanë zgjidhur në të gjitha mediat dosjen tim. Përpara se edhe për shkak të punës time, duke qenë kryetari i shoqatës, e mendova që do ta zgjidhë njëri timen, pastaj do ju kërkoj të tjerëve. Do thënë tjerë se nuk ka logjikë kjo, por është shumë me që masolle, është shumë e rëndë që sot 32 vjet pas rënies de jure diktaturës, ne diskutojmë ka qenë presidenti i Republikës spiuna s'ka qenë. Pikrisht për këtë duhet bërë kili që sqarohet. Qofse s'ka qenë, është i nderuar ata që e kanë akuzuar, ti kërkojnë falje, por ata kanë thënë që dyshojmë që një im se bën këta. E ka bërë tani se e ka futur zoti Spahiu, zoti Çollaku ka futur kërkesën.